Ursprünglich Gott ist süß, mein Popel süß, Autochtone, ich kann sein Absehren, nur kurz so. Wenn wir Bosen, ich kann sein Dünnie, Zivile, mit Gera, Press, et mi, und Bürger intervenieren, mir ist der Akinatos, da werden wir mit Demokratie brandemore, und definitiv ist, ist Ursprünglich. Gjithashtu i sniqës së bashku me rreth të tjera, bëri përgatitje dhe priti për herë të parë në historinë e re të Kosovës, mjesitët e rregullta operative të ullëheshura nga kuadri komandues profesional me komandant kolonel Tahir Zema e nën drejtimin. Kolonel Ahmet Krasniqi. U bë konkretizimi e atyre përpjekjeve shumë vjeçore që ishin bërë rreth përgatitjeve për shërimin e Kosovës me armë në dorë edhe para fillimit të proceseve demokratike në Kosovë. Këtu për disa ditë u krijuan kushtet ndonë detyrat dhe u vund themelet e një ushtrije të rregull në kazerm, në prapaqarm, si e para kazerm ushtarake njësive të rregullta, premtonte për modernizimin e ushtrisë në të armën dhe ishte historia e parë e saj në Kosovë, me ata dhe djemë e vajzat të reja.